Robat e purës erdhën. Erdhën, po. Duhet të veshësh dhe duhet të dalësh me blerinën ke gomari. Okej, good. Të lutem. Mirëmëngjes. Skenari që nuk arrit ta besoj dot. Sa mund të jetë ora për shembull tani, 11? Mund ndoshta çik më herët. Jo, e di, kemi rënë shumë vonë dia. Kemi të kaluar 11 ose thua? Sot Kjo është budalli i sapo lindur, po. Ai është i gëzueshëm. Ai po pin ujin e lopëve, e asaj. Si sa parë në jetë, është super happy. Balashka. Hello. Ai, po prekin kësaj. Hello, darling. Hello, ua çajera. Teol. Edhe unë këtë pyta, se kanë kafshët... Teol. Mirë, po bëjmë më shpejt atë rrëfimi, se vdi që ka jera marova. Kena me pastru, me andru ujin, edhe me dhanë me hangër. Që bëhet? Me ta ishim kakën këtu, se ti që je shumë rëmë e gjithë. Okej, ta pastrojmë këto shpejt, hajtë. Hej, Poni. Ua qa ere. Pa vdiqa. Ua qa ere. Ua po qizorët. Miku dëshira farmës. Mo. Të malë. E ka një listë aty që sasia, apo? Pa. Apo fut edhe mushe, isa është. Si? Ka një sasi, apo me dorë fute? Së të jesh asjerë vetëm. Jo, s'ka nevoj, po... E bët të tedi këto. O, vez! S'kena vonë. O, vez, do zi vez. Po, ti 2 dona. Thank you, darling. Tamam, po mendoj ta pi një kështu, pa gjë. Esëll. Yes. Po, Let me do it. moza i ka fiksim. Po s'kesi me ashtu, po... Po, edhe du të me shplaj që më mirë me... Qa do shplemi, këtu mikrobe, ne. Ma ish. Qa do shplash të tu. Na, ma ishi që Unë i këtis. shplaj gjithmonë. Ashtu, Po. Hajtë, cheers, pra. Po ti zdo e bësht, Indri? Se bërë në këtua. Ku jeni mo? Si jeni këtu fare? Pas ka marrë një uri këto, dili jashtë jo. E që kësi i dobët kë. So cute. O teni, ku je? Keni fjetur vanë? Unë po, të fundit. Se unë ngulla këtu një qik me mori adja të Klodin. Se filloj një debat për jo Kosova, jo për pse ma ofendove Kosovën, jo me atë Gresën. Edhe hiperbolizojnë gjërat aq shumë. Po i thurë shumë. Hiperbolizojnë gjërat aq shumë me qëllim që të krijohet një Thua, me qëllim, një ka zjarr. bështëvene ka... Po, me qëllim se tani Kastilet thash, ishte e mori Adi, Veças, se tha, dua të di unë qa ke kundra Kosovës, dhe unë më afrova. Thash edhe unë dua të di frazën eksakte, kush ka qenë, me që unë ngrit gjithë kjo shtymnaje papar dhe me ullërima, me prekje kombëtare, me më the, thash, fraza kush ishte? Kush ishte fraza? Fraza ishte që Vel ky thotë jeni 3 veta që më keni pritur në këtë mënyrë, thotë, dhe nuk më ka ndodhur kurrë, thotë, se unë kam miq në Kosovë, kam njerëz në Kosovë dhe janë shumë mik pritës, edhe më pritët me kom të para. Fermer,
Një detyrë e rëndësishme ju pret sot. Punimi i tokës. Nuk e kemi me rregull, Ilir. Nuk e kemi me rregull. Kush dal mundet me punu? Unë sa u lava dhe jam shumë smut për momentin. Jam ka i pres do hapa. Po Kuba ku është? Muj me të fol bish për vete, Ilir. Thjes pun. Unë jam greb. Greb sfidave. Shala pa buk. Shumë mesin. Kuptimi që unë s'prek më gjë me dorë. Du fort Romir, po unë nuk prek më gjë me dorë. Se unë të talli bythën. Njoni që i bje pianës, tjetri që gjoja është smur. Nuk është kjo punë. Për mu le të shkoj në atje. Shkoj sekondë. Deri sa të doj. Ti thras disa. Se nuk bo sens kjo gjë, a kupto? E lejmë? E lejmë se nuk bo sens. Le nej sekond 5 minuta shkoj me i flasin. Qa do loj gjëje le të vi, asi gjë s'ka me u bo. Po jo, qofse është... Jo, po ta them qofse Agaj thot të do ta bëjmë gjithë... Ore, unë nuk prek gjë me dorë. Kjo është për gjithë dhe sot. Filmin. Se unë jam me dram, vjen tjetri me më vizitu, unë rri mes dillit tu... Po si dhe ju, nuk është e drejt as për ju. Se si jeni, nuk jeni për të talë. Ka që di me ju thonë unë, edhe maro film. Provu, qa mujna. Tani, artista jena të gjithë. Bukur është me një aty, me atë mudin tatë, me mudin aty ke tastiera, ai tjetri ke bari atje poshtë, me femrat e vete. Ku janë tjerë, vinë morin gura. Ka shumë gura, ka gura për 8.000 veta. Ka gura për 8.000 veta. Jo, deri këtu dhe bëjmë ke... Gratë, dakord, gratë nuk e bëjnë te, dhe si jemi ne që ja lejmë ta kapim me dorë këtë. Qa jemi ne që po e bëjmë? Po them makinat. Po them makinat. Po Sara, po them makinat. Dakor, pra, po ka gra që mund ta mbajnë makinën, ka gra se mbajnë makinën. Po mirë bëjnë që tjetër, në rrezik nuk i them gratë. Ama që gratë vinë këtu, në hapin një shishe ujë, kapin gurat, pyesin a keni nevojë për i gjo, kjo është më se nuk e di. Unë ja u jam as sklavi i Mozës, as sklavi asaj tres, as sklavi i këtyre çunave. Po nuk ekziston delirin. Nuk kemi ardhur vetëm për të bërë delirin. Po dakord, pa dakord. E pra. Tani ai ka fantazinë e vet, unë marr po i kërcimin tim aty në skena. Po iku mbaroj filmi, fiket. Pa qa unë jam dram. E mora? Marova unë punën time, kaq fiket lampa, Chelsea. Vazhdo lire, krye punën ta. Ui. Po jo pra, jo, nuk ekziston. Ma mirë? Kur e fermeri duhet i kapi nga veshët. Paktën t'ja rëndoj gjën, se nuk është me dëshirë, është me urdhër. Se për këtë je kur e fermer. Kush nuk punon, penalizohet. Që nuk i bëhet vonë, ajo kuptohet. Personalisht se... Futi i konga ty, din para kamerës, shit që rebele, maro mua beti. Vaj. Si unë ishte gëllë. Ajo ishte e vështirë. Typa! Po turpi zotit je gjitha do derra. Për qa po bën greva? Ati tha, unë jam latha, nuk... E kujdesi mos mlakni. Se jam dhe pa qef. Qa kam bërë? Ska lidi ishte dënim, kjo është sfidë për gjithë, është gjithë tjetër. Jo, nuk është për gjithë. Po së është ekip kur s'jam gjithë bashkë. Si dje? Si dje? Jo, dje si ishte dënim. Miau. Prej teje. Miau. Jo, miau mos më bërë. Miau je vet ishe s'vjen këtu. Miau je ti që nuk vjen këtu, po rri aty në përcet. Miau, plas ljum. Për zotë ta bëra pa dashke. Po jo më po, unë kam 4 orë këtu. Unë kam... Pa dakord? Dëgjoj... Kam po të dush. përgjumër. E zemra, ngrije. Pas e i ka thënë jam grev. Po jo mos e janë emision tjetër.
Kallavajo e Duan dëgjojnë këngët që nxjerrin edhe ky është suksesi këtu. Jo kjo që po coptojmë duar, po na çajnë duar çdo ditë. Igora. Bukurosë tjetër. Një tjetër. Regjibi të njarë. Unë Se në të ki samet e qota, ma atë personin. Ti vendosë me i motër të kër e ke qitë njërin pa burra dëmë, po e pa ftyrë del më këthy tani që aty ku kja fendu. Jo, dhe mua nuk, unë e kam gjanë, Olde. Edhe unë më jetu fort. Por nëse ajo kishte atë qëllim se unë e kam të dhe veç, i kam thënë, e keshit apo jo? Jo. Në pëse të s'kom t'ja vish pisha që ajo unë e kom po, kër e ka po këto, që pe den, edhe sot për të mos t'ja vish pisha. Të po them, unë e ka kuptuar dhe tani prandaj po e bën kështu. Unë e kam gjanë dhe akoma mund t'ja them që kjo gjëja nuk më pëlqen. Ndoshta është loje saj, kjo është gjë tjetër i lumt pastaj, do ta luaj kështu, le ta luaj, a dion një është hequr e vendos pastaj. Mirë se vini në Ferma VIP Talk Show. Pro apo kundër marrëdhënieve homoseksuale? 4 opinionistë jashtëzakonshëm që njëri më bukur se tjetri do na ilustrojnë temën. Jo, erdhën turma. Ilustrime nuk e bëjmë dot, po... Personale që jam absolutisht pro. Çdo kush ka të drejtë të bëjë çfarë dojë me trupin e vet. Thjesht jam me këtë që nuk jam që të bërtitet sa bërtitet, domethënë që të kenë një mujt vetin, parada, që të luftojnë kaq shumë, domethënë në për thjesht mos ta influencojnë të vegjëlit. Në qoftë se ti pranon dhe je i vetëdijshëm për atë që don, nuk ka asnjë problem. Unë mendoj je ti dhe Zoti, të tjerët kryqëzohen, that's it. Është jeta jote. Pro apo kundër abortit? Dihet, në shumë shtetet botës është i ndaluar, jo në gjitha shtetet është i ligjshëm, pjesërisht pro. Okej. Në syrin tim unë e shikoj patjetër pjesërisht pro dhe pjesërisht kundër. Nëse akoma nuk është formuar fëmia, unë jam plotësisht dakord që kur është i padëshirueshëm të mos të mbahet. Okej. Ekspertët e kanë menduar shumë mirë, kanë marrë vendimet e tyre ose përcaktuar në legjislaturë, por do të kisha shumë dëshirë që shumë vajza mos abortojnë për shkak të papërgjegjësisë tyre. Që çdo fëmijë që vjen në jetë si frut i dashurisë, normalisht që është bekim. Pro apo kundër legalizimit të prostitucionit? Unë e di që shfrytëzohet nga halli, do të prostituohet nga halli. Po ka edhe profesione të tjera që mund të bëhen për të fituar para. Vetëm atë mundësi ka. Dikush tjetër ka vetë mundësi me dhënë gjak për shembull. Dikush tjetër ka janë mundësitë e limituara. Unë nuk jam dakord që individi të shikohet nuk mund ta gjykojmë se të. Kjo nuk ai që shkon si e shikon. Se mirë ajo të frustruar pra. Pro kundër legalizimit të kanabisit? Jeni pro apo kundra legalizimit të kësaj bime që ka një efekt caktuar, siç ka edhe shumë bimë tjera që kanë efekte tjera. Okej. Unë jam pro. Duke marrë në konsiderat që mendoj do i shërbente shumë zhvillimit të një shteti. Unë do të thoja që jam kundër. Jas. Dhe kam këndvështrimin tim për këtë, kam arsyet e mia. E para është modifikuar fara për arsye tregtare, komerciale, që të rritet sa më shumë, bëhet sa më e madhe, si puna e sallatës, që bëhet pemë, si puna e bananës që natyrale është kaq, ndërkohë që ne ham kaq. Pro apo kundër faljes së tradhtisë? Unë mendoj që ka tradhtira shpirtërore, ka tradhtira që janë më të rëndat, ka tradhtira fizike, edhe unë personalisht më iku besimit e këty dhe nuk të mund të rri me ty, po e di që është në një afat kohor. Sepse do më ngeli në mendje ajo që më ke bërë mbrapa shpina. Për mua flirti, duke filluar nga vetvetja, është kampaneli i alarmit që në marrëdhënien time që të shëndrueshme, ka diçka që nuk shkon. Unë e filloj te vetja. Tradhtia është çdo sekond.
në ajër dhe ne transojmë çdo 5 sekonda. Dhe nuk transojmë se ju Ne apo ti? No, unë flasë, ky është my concept. Yeah, that's you then. Edhe sigurisht duke pas koncept, unë kam edhe juve përpara, por nuk është se unë jam brenda jush. Unë nuk jam brenda askujt dhe juve si në brenda askujt. Nuk tradhtoj. Po çudit fakti që merrni përsipër për të folur për të tjerët, kjo është çuditshme. Të tjerët unë po flas për veten këtu. Të një gjeneralizim. Okej, kjo është gjë shumë personale. Unë e di shumë mirë që tradhtia është every second në ajër. Ne thjesht e ndalojmë atë për shkak të një morali të përcaktuar. Atëherë, unë personalisht nuk do ta falja tradhtin, njësoj siç nuk e kam bërë, nisem nga eksperienca ime personale, së ndryshe s'do kisha se si t'i jepja një gjykim tek i cili besoja me konfidencë. Unë jam tradhtuar. Ishte diçka jo vetëm fizike, por edhe emocionale. Sonte ju pret një natë plot surpriza, kërcim dhe muzikë, sepse jeta në ferm nuk është vetëm sfidë, por edhe fest. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Doj një vezë. Do evni një vezë. Shi, ta shi për bëni. Good. Kush e bërni, pula vezën apo veza pulën? Direkt nga ferma VIP Qërës. Good. Super vezë. Faleminderit të. Nga imi i dashur, unë nuk dua të shkoj, nëse të kem kontakt fare me
Në realitetin sot, unë do merrem me pastrimin e lumit, e do gjithmonë këtej poshtë, dhe nuk dua të di fare për pjesën tjetër, por nuk e di si të funksionoj kjo gjëja, por unë do merrem me këtë sot, për thjesht po informoj që unë nuk mund ta shoh këtë lum kaq bukur, një prua kaq bukur të piset dhe po do merrem me këtë today. Derisa ta bëj zins fare deri sipër. Kjo është dhe ta quajmë galeria ime, kjo është hapësira ime, lumi. Ti japim dhe një emër, po ta them gjatë ditës do t'i vjen një emër magjik. Edhe ky projekt do bëhet shumë i rëndësishëm. Dhe kjo ura është... s'ka pa urë më të bukur se kjo. Nuk kam komente fare kjo. E dija që kishte një xhem të fshehur këtu, po... Ja, beautiful. Shiko që apem. Unë refuzoj pjesën tjetër shtëpisë, unë dhe jetoj këtu. Kështu që mendoj se kjo është ardhmja ime këtu tek ferma VIP. Uroj që mos ta marrin për të keq, po unë refuzoj të flej në shtëpi dhe nuk do jem komod. Madje s'do të lahem fare, do të rri kështu si wild. Ose për kthyer në Shqip pak i egër, ashpër. Me cilin grupi e ke Aja është me mu për shkoj... Atere, o do vesh rroba banjot, o do vesh rrobat e punës, qatë vesh? Kaj nada me kuben, të delit, apo ja? Pastaj në delit i kemi? Mazdite. Që e kam për rroba banjo? Jo, ti e për punë shtëpie. Po mirë me rroba banjo bëhen punë të shtëpisë. Bëhen, vish. Shumë po, a shef? Ja, gjithmonë një marrëveshje. A shef? Visi. Se Moze ka shumë tekstura dhe Moze është në depresion total, është fantastik. Të duket ty si është. Jo, depresioni është gjë e mirë për mua, Kjo se depresioni është gjë e mirë. Jo, në sensin që për mua depresioni më fut në nivelet të tjera krijuese, por nuk se unë nuk e kam depresion negativ. Po në sensin që ajo ka një depressure, po ka shumë tekstura. Moze e shpëton tekstura. Në ke përshë teksturat, ka shumë layers. Metal, gozhda, plate, xham. Je t'aime toi. Erdhi, na puthi dhe iku. Kaq. Sot është një ditë e veçantë për besimtarët ortodoks, të cilët në mbar vendin kremtuar në mesnat ngjalljen e Krishtit në meshën e Pashkëve. Agai ju fton ta festoni me simbolikën kryesore të kësaj feste, me vezë. Bravo! Mos na sy. Më thënë ta hapim një? Ta hapim nga këto, ose këtë, sepse këto zije, kanë qenë duke u zije. Hajtë hapim një kështu. Atëherë më puloni me lule. Do të bëj që ti jesh kachorreli, më letër shfrenoj fantazinë. Atëherë unë jam tani kavja, unë jam kavja. Më letër shfrenoj fantazinë. Do jesh kachorreli më seksi i të gjithë korrave, i gjithë korrave. Atëherë le të fillojmë. Jo vetëm në Ballkan, por edhe në Prit një sekond. Dhe në Sarosferën. Perëndimor. Ty e ke fikse, vetëm se ka prej, se ka gjithën të. Një sekond rri që tani. Tani rroti. Po tash se po merrem me thithat e mia, nuk është shkollaj ata. Ri drejt një sekond, se duhet. Pjesën dorën e lirë nuk është normale. Ti shikoj se ti je shumë tradicionaliste si koncept. Lutem ne jemi artistë të çmendur. Do bësh këtë gjë për ta provojmë në një mënyrë tjetër. Edhe po, kështu pak. Po vetë sa vrima. Okej, e provojmë. Vetëm lira, edhe mbrapa. Po. Do të vrimosesh i gjithë. Po. Unë po asistoj. Pe vem se lule. Hajde se. Po. Si pema viti 3, si pema. Po. Zotin e bosi bache me lule. Bache. Bache, vepra quhet bache. Bukurimet janë për vezët e pasha, jo për vezët
Tu kemi vazhdo të jesh tradicionale. Dëgjoj, ajo e thosë është xheloze këtë gjë. Po, hajde. Se ajo do donte këtë lloj interpretimi skenografik. Por nuk do. Po mushë plot. Mushë ta bush plot. Dua ta gjej në gjithë globin kompleksivitetin e vet, kompleksitetin. Të shkëlqej. Mund të uzim dhe lule të tjera? Pra, tema është thithka në kërthizën e natyrës. Thithka në kërthizën e natyrës. Thithka në kërthizën e natyrës. E kemi Të pëlqen titulli? E bëj një këngë me thithka. E bëj që është pashkët, bache me pache. Me pache, Bache me pache. Po. Hiqme vetëm bache. Hajde ta vjen këtë bache. Dy mund bëjmë si qilë. Më me bo kajtës, nuk bijin kajtë në ngjyrosë. Nuk bëj diçka dhe me shpretë më ushtim ose jam... Meri, a bën zezën? Ose ama formën, ku shëpa? Unë. Qa? Në marrë prapë. Hajde një këmbara. Agaj ka menduar t'ju surprizoj sërish. Kësaj herë me një drek të shtruar nga Agaj. Nga Agaj. Dora vet. Me rastin e pashkve ortodokse. Se ne themi Agaj, po seriozisht. Këtë do ta ngre për të gjithë ata njerëz që punojnë jashtë. Po valla. Edhe që kujdesen për ne, për peshqirat e larë, për çdo gjë që ne gjejmë bosh. Seriozisht. Gëzuar. Për dritën e tualetit, për gjithçka. Sepse Agaj, nuk e dia e dini ju, po ka dhja 200 agallar vërdall që punojnë për ne. Stormi. Ta gëzojnë, gëzuar. Bravo. Panaj Paulina? Opa. Vetëm lini mish për borën, ju lutem. Po ku është ajo? Se nuk është e vërtet? Do të më mësu. Jo, do të hajsh këtë, ku që bënë? Ora po vishet se do haj një kive. Ka me bo gati për luftën. Ka me dur një ballu një villarë. Doj një kive. Mirë, jam në mundin e dur. Po shqyr, ma, nuk bëtoj më të betohem. Në thuaj, jo ma unë për ty. Të kishte ngryshur. Përgjësira, Shumë. Përgjësira shumë. Këtë javë, Kalojsha e shifsha që të këtë javë jam plakur një javë. Po, nga përgjësia. Duke vrarë mëndjen, ka klor piscina, s'ka klor piscina. Në sa ishe bërë dhe ishe rinuar. Do isha u rinuar, dhe vete. Ka bini gona në dyshe me qëllyrës. Fundit për kryefermerin Romirit, janë të tyret. Të bone, Nga ka knash për i javë. Është e vërtet. Hajde për Romirin. Është vërtet, Ju paqa. Do dhja është për mua që do lëtë detyre, po mund të marrë prapë gjithë kam. Kozmos Tours. Kozmos. Dhe mos harojmë Kozmos Tours. Se kur përmendit Romiri ngrihet audiencave është momenti. Kozmos Tours. Pasaportën e kam ke shtëpia. Gjoni modalisë, s'kena mo ven. I dhe njerë kur du më vetje. Hajde du të zotë një atë, jashtë do. Që nga i që shpert? Liri ti kërkoj falje publikisht për tortën e djeshme që Si e humba unë atë s'ke? Do ta përsërisim prapë për ty sonte, se s'kemi pushim. Ishe ke pishinë, ishe ke Por, Të nuk e bëj një replay. ajo që më bën përshtypjen, dhe më jep edhe shumë kënaqësi në të njëjtën kohë për ju të gjithë bashkë këtu, është që shihofshi sa më shumë dreka të tilla
Ta mbaroj. Ka diçka në fund, që ato më ka pres fundin, një më ka pres. Të tilla, ardhshi nga të gjitha anët e botës për të fituar një çmim që sapo nuk do ta keni kurrë. E çto ka shto prit, çto të fundit ka shto prit. Si ishte kjo, se se mora vesh fare këtë. Për fitoren e Për çmim bër. Ç'ishte kjo ore, ç'ishte kjo? Sepse njerëzit tu kanë ardhur për një kënaqësi, jo për një sfidë. Ka njerëz që kanë ardhur për një investim. Dhe takzoni fitoren, realisht. Bravo i qoftë. Faleminderit. Të bëra gëzuar me gjithë. Takzoni fitoren. Se der tash është tjetër. Në sens. Po ta bëjmë gëzuar për të dashurit tonë për që na shohin patjetër. Një gëzuar për dashurit tonë që na shohin. Për familjet tona. Familjet e bukur që të zemrës për familjet tona. Support. Emini papa kuigon te. Faleminderit, ju duam, faleminderit që ekzistoni juve që na mbështesin më shumë. Që i ka prej jush për to vazisha të Ti argument tjetër. Mos është argument tjetër. Cut the voice. Mos kur kthehem, po prap do kthehem se s'kam ku shkoj. Cut the voice. Do kthehem se s'kam ku shkoj brapa makinit që qit shpirtin. Pasam qenë të vdek, sikur që erdha që shpëtova këtu. Ua? Alo? Jeri ashtë dhe nuk është korrekt. Si Fred Moza men. Me erdhë të edhe jo më duhet. Ja në ati në kuzhinë se kam shumë qepti që katroj ato. Fot i kitë prema, fot njerë, fot. Unë pëmloj dhe u qu. Po e freshan për gjigjën e që hezitoj ke kështu. Edhe e prita thash, kalcom thash, edhe që pet pres. Net. Si dhura mi a thonë, a mes mi a thonë. Qëtu mëndime i kesh, më mërmenja. Po prapë se më ta kur gjo, e ishala nuk është, shkani dhe të mënu jo, që është. Base është dhe dyzuar. Po? Pase nuk di. Nuk di nas vetë. Po, se këtë më tha, unë nuk di sa vetë ku jam, tha. Edhe kur po bëja vra këtu ishte këtu. Tek Soda? lisharsja, po vetëm. Soda? Po. Të merë. Duhet mu më kallëzut pak të në. Dhe din që ka pëlqim? Tashi, mos ja fut kot.